E sot në gjykatën themelore në Prishtinë, do të mbahet seancë përfundimtare ndaj kryetarit të Kuvendit të Kosovës Gleu Konjufca në lidhje me hedhjen e gazit lotësjellës në Kuvend. Konjufca po akuzohet për këtë veprim, gjatë kohës sa kishte qenë opozitë bashkë me partinë së cilës i përket lëvizjen vetëvendosje, në periudhën kur po protestonte kundër miratimit të demarkacionit të Kosovës me Malin e Zi.